Prerja e paligjshme e pyjeve është një çështje që na ka shqetësuar që ditën e parë detyrës. Prerja e paligjshme e pyjeve është një krim shumë shumë i rëndë. Që ndonëse është i heshtur, shumë i heshtur, edhe për vëmendjen e elitës, edhe për vëmendjen e publikut dhe për vëmendjen e medias shpeshherë. Është një krim që nuk vret një pemë, nuk vret një pyll, por vret ardhmen e fëmijëve tan. Është kjo arsyeja që kemi dakordsuar për ta konsideruar ndalimin e prerjes paligjshme të pyjeve një prioritet absolut të qeverisë, duke bërë gjithçka është e mundur për të reformuar institucionet që kanë detyrë të merren me këtë punë dhe mbi të gjitha për të çuar para drejtësisë të gjithë ata që në historinë e këtyre 23-24 viteve janë mësuar të bëjnë masakër me pasuritë pyjore të vendit tonë dhe të mos e ndjejnë kurrë peshën e përgjegjësisë para drejtësisë. Dhe siç kërkohet, ashpërsimi i politikës penale në raport me prerjen e paligjshme të pyjeve.